Rajoni i Ballkanit gëzon nivelin më të lartë të paqes, lirisë dhe demokracisë në 25 vitet e fundit, por kjo gjë mund të ndryshojë, thot kryeministri i Kosovës Albin Kurti, nëse Rusia triumfon në Ukrainë dhe inkurajon zgjerimin serb. Në një intervistë për Associated Press, Kurti mëshoi ideën se Perëndimi duhet të qëndrojë bashkuar në mbështetjet e Ukrainës, e cila po përpiqet të mbrojë veten kundër agresionit të nisur nga Rusia në 2022-shin. Një Rusi e fortë, argumentoi Kurti, do t'i jepte krah Serbisë. Dhe nga ambicjet ekspansioniste të Beogradit do të rrezikohesh jo vetëm Kosova, por edhe Bosnjë-Hercegovina, Mali i Zi e ndoshta edhe Maqedonia e Veriut. Presidenti despotik rus Vladimir Putin do të inkurajojë për të vazhduar më tepër pjekjet e tij për destabilizim, aq më tepër se ndihet i suksesshëm në Ukrainë. Unë vërtet nuk do të besoj që në teori ai mund të fitojë, por edhe vetëm ideja që ai mendon se mund të fitojë luftën është mjaftueshëm problematike. Tensionet mes Kosovës dhe Serbisë janë të larta, teksa dialogu për normalizimin e marrëdhënieve që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian ka dështuar të shënojë përparim, sidomos që nga sulmi armatosur ndaj policisë së Kosovës shtatorin e vitit 2023 në banjë të Zveçanit. Edhe në të shkuarën Kurti, por edhe udhëheqës të tjerë shtetror, kanë paralajmëruar se Rusia mund ta përdorë Serbinë për të rritur tensionet në Kosovë dhe për të shkaktuar destabilizim më të gjerë në rajon. Beogradi dhe Moska kanë raporte të mira dhe Serbia është ndër vendet e pakta në Europë që nuk i është bashkuar sanksioneve të BE-s të vendosura ndaj Rusisë për shkak të pushtimit të Ukrainës.